mi ci permandiem. E stiu sanța, pe o sanța. Pe o sanța. Se kene kesti. Çata? Dash me lek për për politikë lek. Morë vesh apo bëj fqir. Bëj gon. Se kene kesti. Bëj më gon më kok rje për mutim, mbyllem. Morë vesh. Bëj tha jote. Çfarë? Ne këtë po tham. Vjen për të rregulluar një lojë. E dëgjon çato? Ti e dëgjon dhe timi. O ti zonj çap. E dëgjon dhe vjen. E gjore timi, e! Jo dhe më hegje fare. Kur për mu? Anë e hera funi që flasë. Unë e hera funi që flasë. Shko morë buri. O një djeta, orti. Një djeta. E, o djallë, se nuk avesh parlament. O se am djallë. O një djeta, kur? Ligjo, si vesh me mu. O, stop. O, stop. O, stop. O, stop. O, stop. O, stop. E, do t'a hegje sa të timi, e! Ishe atë të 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 Am thot ai mori se do.